fakt, çuna nga jeni di. Unë jam nga Dibra. Ka leze, ore sot s'po pusho ka Shi, po sot. kush ndalon i thot Dibran. sot. O zemra, tema natës për sonte që Dajana ka caktuar është ku ku është takimi juaj i parë ideal, si e preferoni, ku në çfarë vendi? Unë mendoj me një restoran, me i gotë verë, Ah, verën e kuqe do. të kuqe, të kuqe, Ka normal. lezet, e do verën e kuqe se dukesh që je me huq. Ka lezet. E përshëndes shumë Dajanën. Faleminderit. Edhe jam nal vetëm për respekt, se kam shumë respekt si Faleminderit. kanal. Faleminderit. Edhe jemi më të mirët. Oh, Faleminderit shumë. Sidomos Dajana. Dajana patjetër, po Dajana është e Kaloja- para, unë nga mbrapa. Kaloja kufjen, kaloja Po me tjerë, kufjen. Patjetër do ta kaloj një kufje që ç- Dajana para, unë gjithmonë nga mbrapa. Ajo s'diskutohet. Me Po, që po, ka ule që ndaluar mbaj për ne, mikrofonin, ose- i vlerësojmë në fakt të gjitha ata që po ndalojnë edhe flisni, në e dëgjon? trysninë e dëgjon? policisë. Alo, Dajana, mirë mbrëma. Dëgjon? mirë mbrëma, si je? Duhet ndryshohet shpreja, duhet bëhet me qenë Dibran ta na i ban. Se ja dhe Po, gotën e me qenë verës, Dibran, edhe gotën e verës e do. Një muhabet e do. Po i gjotë bukur para syve e do. Pse ke zgjedhur Dibran, Dibra, Dibran s'jam bo për për tu për tu jam bo për tu për tu dashur, jo për tu kuptu. E, pra, tamam. Tani, pyetja ime është, pse ke zgjedh, Po. pse zgjedh që takimin e parë ta kesh në këtë formë? Pra, në një restorant Që- me një gotë verë të kuqe. Po, pra, Pse që- zgjedh këtë? Po s'u po s'u ngrove që në fillim kur do ngrohesh? Pastaj. Qartë, qartë. E ke për ngroje.